Mirë se vini miq, mirë se vini në kohë reale, takojmë edhe sot për diskutuar një sër temash, do të ndalemi pak tek ngjarja e parë në hapjet programit. Në kronik duke se ka tërhequr vëmendje rasti 31 vjeçari Armando Mirashi, i cili dyshohet se ka abuzuar seksualisht me 29 vjeçare në makinën e tij. Sigurisht ka qenë aksioni policisë që ka kapur menjëherë autorin e dyshuar, po ndërkohë nga ana tjetër, cilat janë detajet, ne duam të kuptojmë pak edhe në aspektin sociologjik, por jo vetëm, të diskutuar edhe nga analiza e çfarë është raportuar deri më tani tek gazetarët e kronikës, se për çfarë bëhet fjalë, çfarë dyshohet se të ketë ndodhur konkretisht, po ndërkohë flasim dot sot ne për një shoqëri të frustruar e cila nuk kontrollon dot edhe pjesën emocionale apo rregullat dhe nuk mundet dot që të respektojë dot as rregullat morale të saj. Do ta diskutojmë gjithashtu me të ftuarit në pjesën e parë. Ndërkohë nga ana tjetër do të flasim për një temë e cila sjell ose një studim i cili do të hap një diskutim tjetër në studion ton koreale. Duket se rritja e pagave mes dy gjinive përkatëse ka patur një ndryshim në hendekun mes tyre, nëse her pas here është diskutuar se pagat mes burrave dhe grave ka patur një diferencë në pozicione të ndryshme drejtuese, duket se për disa pozicione të caktuara në 2024 gratë kanë patur një pagë më të lartë se ajo e burrave. Kështu që nuk dim nëse do të ndryshojë kjo apo jo rrjedhën e diskutimeve në rolet tona shoqërore apo jo, po ndërkohë nga ana tjetër, nëse këto paga kanë patur diferencë, sa ka qenë diferenca përcaktuese mes tyre, do ta diskutojmë me personazhin që ka bërë studimin. Ndërkohë, do kemi gjithashtu edhe një temë për sa i përket apartamenteve, të cilët janë shitur 2 herë duke protestuar edhe qytetarët në zonën e Krujës, 30 familje nga Kruja, të cilat kanë blerë apartamente me kontratë porosie. E nis programin, nuk do të jenë vetëm këto temat për cilat do të flasim ditën e sotme në kohë reale, sepse ju e dini, deri në orën 19:00 gjithçka mund të ndodhë dhe ne duhet patjetër që ta raportojmë. Fillojmë me siglën. Është momenti që të nisim pak me temën e parë, Armando Mirashi, cili është ky personazh i cili është kapur pikërisht nga policia mbas një akuze të dyshuar si personi i cili ka përdhunuar një 29 vjeçare në makinë. Bëhet fjalë apo jo për një frustrim seksual, por dhe jo vetëm sa do të rëndojmë personin në fjalë, cila ka qenë dëshmia që ka dhënë Armando Mirashi si personi i cili diskutohet edhe dyshohet si abuzuesi dhe përdhunuesi i 29 vjeçares. Fluturat totën do ta kem në lidhje si gazetare, ndërkohë kjo është fotoja dhe ky është portreti i Armando Mirashit. Është portreti i personit i cili dyshohet si përdhunuesi i 29 vjeçares, personi i cili është kapur nga uniformat blu, është arrestuar nga uniformat blu për një sër elementësh në fakt, edhe për armbajtje të paleje, por në makinën e tij duket se janë gjetur armë, po edhe lëndë sigurisht flasim për lëndë të konsumimit të drograve si kokaina. Ky është portreti i personit në fjalë, personit të dyshuar edhe si përdhunuesi i 29 vjeçares. Sigurisht që pikpyetja është se si është edhe gjendja e vajzës sot që flasim, pra në momentet e fundit, në momentet që është bërë direkt denoncimi, duket se policia ka reaguar për të kapur edhe 31 vjeçarin, ndërkohë që është kapur gjithashtu dhe është arrestuar edhe Ersel Kumria, pasi u gjet edhe armë zjarri dhe armë të ftohta. Ai është personi ku ka shkuar më pas Armando Mirashi për të konsumuar diçka në lokalin e tij, ku ka qenë dhe vendi që është arrestuar nga policia. Më jepni edhe një herë portretin e Armando Mirashit, ndërkohë do të lidhem direkt me fluturat totën paralelisht për të më dhënë detajet në lidhje me të. Do të kem edhe Marsi Simon, sociologen në lidhje paralele. Mirë se vjen Marsi. Flutura, e nisim pak bashkë. Cilat janë detajet nga raportimi i kësaj ngjarje për akuzën ndaj Armando Mirashit si personi i cili ka përdhunuar një vajzë 29 vjeçare? Përshëndetje Flori, në fakt ka qenë dera e komisariatit numër 3, ku 29 vjeçaria, identitetin e së cilës ne e dim, por nuk e bëjmë të ditur për publikun, duke qenë se duhet të ruajmë edhe privatësinë e saj,
vajza ka shkuar në komisariatin numër 3 dhe ka bërë një denoncim ku ka deklaruar para oficerëve të policisë se është abuzuar seksualisht me dhunë në automjetin e partnerit të saj. Fill pas këtij denoncimi, efektivët e komisariatit numër 3 kanë zbarkuar në terren, pasi sipas të dhënave që ka dhënë vetë vajza, djali sapo ka kryer aktin për të cilin ajo ka bërë denoncimin, është larguar dhe ka shkuar në lokalin që ti e citove më lart. Ku kanë qenë flutura, se kjo është e rëndësishme për të ndalur. Ku ka qenë vendi ku dyshohet që Armando Mirashi ka përdhunuar 29 vjeçaren? Unë kam komunikuar me antarët e grupit hetimit dhe ata më kanë deklaruar se gjithçka ka ndodhur në një zonë periferike të kryeqytetit, aty ku të dy personat, pra vajza dhe djali, kanë dalë për disa orë për të pirë një kafe, për të ngrënë një drekë, e më pas gjithçka ka ndodhur në automjetin e 31 vjeçarit, ku vajza ka deklaruar se ka abuzuar seksualisht me të përmes dhunës. Vajza nuk ka konfirmuar nëse është përdorur edhe arma e krimit, arma e zjarrit ndjes që ju gjet të riut në automjet apo jo, por ajo ka thënë se është dhunuar dhe është abuzuar seksualisht. Grupi hetimor më ka konfirmuar se fill pas këtij denoncimi që ka bërë reja, është marrë një ekspertizë mjeko-ligjore, pasi deklarimet e vajzës duhet të faktohen dhe këtë mund ta faktojë më së miri një ekip mjekësh të specializuar në këtë fushë, të cilët kanë bërë ekzaminimet dhe pritet që shumë shpejt të dali edhe rezultati, përmes të cilit të faktohet nëse është abuzuar apo jo vajza, pasi nuk mundet që të merret e mirëqen një denoncim pa u faktuar nëse është kryer vepra penale. Po këto janë detaje që i dinë edhe njerëzit, flutura, që sigurisht këtu jemi në prezumim të pafajësisë gjithë secili prej tyre, por kemi një denoncim të një vajze e cila flet për një abuzim seksual. Paralelisht kemi edhe portretin i cili është ekskluziv në kohë reale, vjen për ne, të Armando Mirashit, djalit i cili dyshohet se ka përdhunuar 29 vjeçaren, por nuk është vetëm kjo akuza apo jo. Pra, flasim edhe përveç ti është arrestuar dhe një person tjetër dhe ndërkohë janë kapur edhe armë. Absolutisht, sa po denoncimi është bërë, policia ka bërë detyrën e saj, e ka gjetur, e ka arrestuar bashkë me shokët e tij, atje ku ai ka shkuar dhe ka konsumuar dyshohet lëndë narkotike, por edhe të riut janë bërë analizat për të parë nëse ka qenë nën efektin e lëndëve narkotike apo jo, dhe pritet që edhe analizat të dalin. Lidhur me armët e zjarrit që ti citove, është vënë në pranga Ersel Kumria, Endrit Kumria, Anesti Proj, Sicilian Cakraj, Klevi Reka dhe Angelo Hodja. Gjatë kontrollit në lokalin ku është gjetur 31 vjeçari, janë gjetur një armë zjarri pistolet, një lek antiplum, 2 shkopa bejsbolli, ndërsa gjatë kontrollit në automjetin e të riut, ashtu siç e thash edhe më lart, është gjetur një armë zjarri Kalashnikov dhe një sasi lëndë narkotike kokainë. Me çfarë merrej Armando Mirashi? Kemi informacione, flutura? Jo, këto të dhëna nuk janë bërë të ditura nga grupi hetimor për median, por të dhënat më kanë konfirmuar se ai merret me biznes privat. Biznes privat. Ka dhënë ai një justifikim për sa i përket armëve, por edhe dëshmisë së 29 vjeçares. Cila ka qenë dëshmia e tij? Ai përpara grupit hetimor, duhet thënë në dëshminë e parë që ka dhënë para grupit hetimor, ka deklaruar se gjithçka është kryer me pëlqimin e vajzës 29 vjeçare, nuk e ka dhunuar, por sa ata prej kohësh frekuentoheshin me njëri tjetrin dhe ato ditë kanë pirë kafe, kanë konsumuar një drekë dhe kanë kryer edhe aktin për të cilin e reja thotë se është abuzuar përmes dhunës. Ai e ka mohuar, por siç e thash, duhet të jenë ekspertiza. Pra djali thotë që e konfirmon që ka kryer marrëdhënie seksuale, por thjesht është çështje dëshire. Pra këtu diskutohet nëse ka qenë me konsensusin e vajzës apo jo. Po, faktin këto të dhëna më janë konfirmuar nga grupi hetimor. Po, sa kohë kishin flutura që njiheshin me njëri tjetrin? Kemi ndonjë informacion? Ata kishin diku te 2-3 muaj që njiheshin me njëri tjetrin dhe atë ditë kanë dalë dhe kanë vendosur sipas djalit që të kryen marrëdhënie në automjetin e tij, por se vajza ka deklaruar në komisariat se gjithçka ka ndodhur përmes dhunës. E kuptoj, pra kishin kohë që njiheshin, nuk ka qenë një njohje, le të themi kështu, një date i parë mes tyre. Jo, nuk ka qenë rastësore.
Jo, nuk ka qenë rastësore. Njiheshin nga Faktën misi, ka konfirmuar policia. kishin komunikuar në rrjetet sociale, ishin takuar më parë, flas këtu edhe nga hetimi i policisë. Ka dalë ndonjë informacion ose nga dëshmia e secilit prej tyre? Jo, vetëm ata kanë thënë të dy se ne njiheshim prej disa javësh, por se nuk kanë dhënë detaje për mënyrën se si janë njohur, pasi ata do të merren në pyetje sërish. Pasi djali tashmë dihet se është nën arrest, të paktën masa e sigurisë do të konfirmohet derisa të dalë dhe ekspertiza mjekoligjore dhe më pas në bazë të deklarimeve, por edhe të fakteve, ndoshta mund të ndryshojë edhe rrjedha e ngjarjes. Por gjithçka sa ko merë kjo flutura, edhe nga eksperienca jote, sa ko merë gjithë kjo ekspertizë flas mjekoligjore që do t'i bëhet vajzës, pra... Zakonisht ekipet mjekoligjore janë të përbërë nga 3 mjek. Në këtë rast, pra duke qenë se është abuzim seksual, bëhet fjalë për 3 mjek obstetër ginekolog, të cilët do të vizitojnë vajzën dhe do të dalin me një raport të detajuar. Varet te ngarkesa e grupit të ekspertëve që kanë në çështjet e tyre, pasi ato duhet të jenë edhe të licencuar nga institucionet përkatëse dhe besoj për 3 ose 4 ditë kjo ekspertizë mund të dali, por varet gjithmonë te ngarkesa që kanë mjekët. E kuptoj, mirë, ta përfshi dhe pak Marsi Simon, ndërkohë që flutura më qëndron në lidhje. Marsi, nëse ke ndonjë pyetje për t'ia bërë fluturës për ndonjë element përpara se të bëjmë bisedën bashkë? Jo, besoj se ishin të mjaftueshme të gjitha sa përket këtij rasti. Jo vetëm për të marrë në analizë, po them gjykuar për të marrë në analizë këtë person në fjalë, për të gjithë ata djemt të cilët e kanë arritur një moshë pjekurie dhe mbi 25 sigurisht që konsiderohet i tillë dhe aq tepër që ai ishte 30-at, unë them se këta djeme dhe burra që kryejnë akte të tilla, së pari sundohen tek instiktet e tyre. Ne të gjithë e dimë që lindin me instikte dhe instikti kryesor i njeriut është të vetë mbrohet dhe të sulmojë në momentin që është në rrezik. Ai nuk ka pasur rrezik, por në këtë rast po flasim për instikte seksuale që në këtë shoqëri patriarkale me të cilën ne jemi, tek burrat evidentohet më shumë. Dhe jo vetëm nga aspekti biologjik, por mbetet i tillë biologjik dhe instinkt primar që këta burra të kenë kontrollin dhe kontrollin e arrin vetëm përmes femrave. Dhe në të vërtetë unë nuk e shikoj vetëm që është një dëshirë seksuale, po e shikoj pra si një dëshirë për të patur kontroll. Dhe kur nuk arrihet me komunikim, kjo arrihet përmes forcës, jo vetëm forcës fizike, por dhe përdorimit të armëve. Dhe persona që arrin deri në akt të tillë, duke qenë se personi dyshohet, por edhe nëse konfirmohet ky rast apo raste të tjera që do të vinë më pas, mungon, pra në momentin që ka instiktin, mungon empatia, ndjeshmëria, kuptuarit të tjetrit. Dhe kur përfshihen pastaj dhe lëndët narkotike, sigurisht që këta persona nuk mund të jenë të vetëdijshëm, jo për të justifikuar, por po flas për mungesë ndërgjegje, instinkti që fundon dhe lëndët narkotike që e bëjnë më të lehtë që ai të jetë. Okej, se tani këtu edhe mund të justifikohet me lëndët narkotike, po do të përfshi direkt sapo të sqaroj dhe flutura një element tjetër për ta diskutuar me të. Flutura, ka qenë i skeduar ndoshta edhe pronari lokalit më parë ose një nga personat e tjerë përveç se Armando Mirashit në këtë rast? Jo, të skeduar nga ana e policisë nuk kanë qenë, por fakti që aty janë gjetur armë zjarri, tashmë ata po filtrohen nga ekspertët për të parë nëse ata janë të përfshirë në ndonjë veprimtari tjetër kriminale apo janë të përfshirë në ndonjë ngjarje kriminale, sako që atyre u janë gjetur armë zjarri, por duhet thënë Flori se mjaft të rinj në kryeqytet, por jo vetëm, mbajnë me vete armë zjarri. Ne këtë problematike kemi trajtuar disa herë, jo vetëm në edicionet tona informative, por edhe në emisionet veçanta, madje është përfolur edhe për një amnisti për armët, një iniciativë që pritet të ndërmarrë Ministria e Brendshme me Ministrinë e Drejtësisë dhe me OSBE-n, por deri tani nuk kemi një iniciativë konkrete për mbledhjen e këtyre armëve, por ne në përditshmërinë tonë kemi shumë raste ditë pas dite ku të rinj gjënden në automjetet e tyre ndjes se gjënden armë zjarri ku ata i mbajnë madje edhe me fishek në fole. Kështu që ata të 5 personat bashkë me të akuzuarin për abuzim seksual po filtrohen nga efektivët blu për të parë nëse janë përfshirë pasi të gjithë janë marrë shenjat e gishtrimeve dhe po analizohet identikiti i tyre. E kuptoj, pra njerëz, se Marsi dua që të më prekësh edhe këtë elementin tjetër që
këta djemë që qëndrojnë njëri me Kalashnikov, tjetri me armë, drogë, etj. Pra duket sikur është një gjë kaq forte normalizuar tashmë në shoqërinë tonë. Po më përpara, si ndikon droga tek mosqartësia e një të riu, edhe ndoshta për një ngacmim seksual, një abuzim seksual, apo kryerje të marrëdhënies pa dëshirën e dikujt? Po, shumë mirë e theksuam edhe pak më parë që nuk është çështje justifikimi, sepse këta persona mund të kenë problematika të shëndetit mendor, por nuk do të thotë që ata duhet të shfaqsohen dhe më pas të bëjnë një jetë normale. Por, sidomos drograt, ne kemi histori suksesi që her pas here policia bën raportime për mediat, që të dhe kapjet apo edhe asgjësimet, por gjithashtu edhe kapjet e armëve pa leje. Por nga ana tjetër ende gëlon pjesa e përdorimit, kryesisht edhe të marijuanës, edhe pse ata që janë përdorues të mirëfillt të drogës qeshin kur përmendit marijuanës, që është një drogë më e papërfillshme dhe ndoshta më e gjetshme dhe më pak e kushtueshme, por të rinj të cilët nisin shumë më herët, që në moshën 13 vjeçare mos më herët, i keni në 9 vjeçare dhe këto shpeshherë thuhen nga mësuesit, por nuk raportohen dhe ndoshta duhet më shumë siguri. Dhe nëse niset një moshë fare të hershme, qoftë edhe me marijuanën, bie shumë aspekti konjektiv, qoftë edhe memoria, qoftë edhe mënyra se si duhet të veprojnë apo të bëjnë një zgjidhje. Dhe nëse truri pra ushqehet me të tillë substance që në këtë vogëli, kanë probleme jo qoftë edhe me rritjen, por edhe me komplet zhvillimin dhe ndërgjegjen e personit. Pastaj sigurisht që lëndët narkotike edhe më të forta dhe stimuluese, që është dhe kokaina, po edhe lëndë të tjera që konsumohen kryesisht në festa, në veprimtari që nuk ka nevojë të jenë ditë të caktuara, por që bëhen vetë nga organizatorët, që është shumë fitimprurse sigurisht për ata që i shpërndajnë, bëjnë pastaj të krijojnë varësinë. Personat të cilët janë të shkëputur nga vetja, e themi kështu se është një term psikologjik, i shkëputur nga vetja, që do thotë nuk arrin të kenë kënaqësi të tjera, nuk arrin dot të përmbushen përmes gjërave të cilat mund të jenë më së normale për një pjesë tonë shoqërisë, e gjejnë kënaqësinë përmes lëndëve narkotike. Por kjo bëhet edhe pjesë e një grupi, që ti jesh pjesë e një grupi, që ti jesh i fortë, të kesh pushtet, duhet ta përdorësh, sepse është edhe miti që nëse ti e përdor këtë lëndë të pastër, atëherë ty nuk të gjen gjë, ose ti mund të marrësh vetëm fuqi fizike, ti aty je burr. Ndoshta edhe këto mite që ende vazhdojnë, kam përshtypjen se e bëjnë më të lehtë, pastaj nëse gjendet sigurisht që dyfishon edhe përdoruesit. Unë do përmendja edhe diçka tjetër që gazetari në fjalë pak më parë përmendje edhe për aspektin mjekoligjor dhe kontroll që t'i bëhet vajzës. Shpeshher i bëhet kontrolli mjekoligjor, por duhet patjetër edhe një specialist, në këtë rast psikolog, për të parë dhe anën tjetër, jo vetëm shenjat. Shpeshher kur vajzat shkojnë dhe raportojnë, u shihen ose i kontrollojnë shenja nëse kanë shenja të dukshme ose qoftë edhe shenjat e dhunës seksuale, por duhet parë në komplot. Ne nuk kemi ekspert të tillë, them të mirëfillt, se mund të kemi, por jo aq të tillë sa të shkojnë deri në fund detajeve dhe që të gjejnë fajtorin e vërtet dhe të marrin dënimin. Po besoj që në rastin e përdhunimit aty do jetë pak më e kuptueshme, sepse ka një deflorim, besoj edhe të zonave intime, nëse është kryer një abuzim seksual apo një përdhunim. Ndërkohë, ndoshta mund të jetë ndryshe situata. Po pra, mund të jetë ndryshe, por nuk është vetëm që duhet të shohim aktin. Mirë, ndërkohë, ta falenderoj vetëm fluturën që e kisha në raportim se duhet largohet për të shkuar në redaksi. Faleminderit flutura për detajet. Po, Marsi. Është edhe procesi i gjithë i dhunës dhe i marrjes me forcë, është edhe gjithë procesi i komunikimit se si është bërë. Ndoshta dikush që po na dëgjon thotë ajo është rritur mjaftueshëm 29 vjeç, çfarë po diskutojmë ne, një vajzë e cila e ka ndërgjegjen e plotë. Ne e kemi justifikuar përdhunuesin dhe kur kanë qenë të mitura vajzat. Pra, ne si shoqëri gjithmonë priremi të marrim të mirëqenë që burrat gabonin, se burrat kështu e kanë instiktin e tyre. Por ne mos harrojmë që kur flasim për dhunë, çfarëdo lloj dhune, flasim dhe përmes bashkëshortëve. Pra nuk duhet të presim aktin final dhe të presim ato shenjat e dukshme dhe të mëdha. Por kjo marrëdhënie patriarkale, po, sepse do qeshi një pjesë kur mund të mendojmë që edhe bashkëshorti quhet dhunë seksuale në momentin që nuk është e pranuar nga ana e bashkëshortes. Kjo nuk është për të qeshur, kjo është ende të vijojmë atë trashëgimin që është turp të flasësh, burri është ai që komandon, burri ka nevoja, gruaja është ajo që e plotëson. Dhe nëse vazhdojmë ende me këtë trashëgimin, ne nuk i mësojmë vajzave që ato duhet të kenë kujdes për trupin e tyre. Pra, ti thuaj që nëse burri kryen marrëdhënie seksuale me gruan e tij pa dëshirën e saj, edhe në këtë rast quhet përdhunim apo abuzim seksual. Sigurisht edhe abuzim seksual, edhe ka pasur raste të tilla, të denoncuara, sepse nuk duhet marrë vetëm fragmenti i fjalisë, ky kontekst, duhet marrë komplet nga fillimi në fund i këtij raporti kësaj marrëdhënie. Pra nuk e bën një burr domosdoshmërisht të ketë të drejtë të ushtrojë dhunë dhe të ketë çfarëdo lloj kërkese vetëm se e ka grua, e ka të martuar dhe i ka vënë unazë dhe ka letrën e firmosur në martesë. E qartë, pra për të mos u parë si objekt seksual, thua ti më shumë.
Po, sigurisht që po, dhe ne kjo na mungon përveç turpit që nuk e flasim dhe vetëm presim që të ndodhe keqja të diskutojmë me fëmijët tanë, po them fëmijë me që është e vetme Mirë, që na tani kam dhe një pyetje tjetër për ta diskutuar pak, sepse dua që t'i futemi në çike edhe më thellë ta analizojmë. Kemi një shoqëri maskiliste e cila praktikisht çfarë bën? Ka një sjellje të tillë agresive, armë, të tregohet që është i fortë, me thënë të vërtetën nuk mendoj që dikush ky mund të jetë një perceptimi im personal, por nuk mendoj që është i gabuar në sa vite kam që diskutoj për këto tema. Një person të mbaj direkt një kallash në makinën e tij dhe të mbaj edhe kokainë në makinën e tij dhe të jetë një person i cili ka një të shkuar qelibar. Domethënë të shkosh direkt te një armë e tillë kaq e rënd, besoj unë. Edhe të kesh një shoqëri të cilët... Ka kaluar ca faza. Po, ka kaluar ca faza, se nuk besoj që ikën frika me një herë me një armë të tillë të rënd. Por, ndërkohë nga ana tjetër, ka një takim, ka takime të cilat kanë qenë të shpeshta. Tani, edhe këtu dua që të tregojmë dhe ne pak të ftohtë. Pra, djali ka pretenduar që ka bërë takime të shpeshta dhe ka dalë me këtë vajzën. Tani, edhe në Shqipëri, sa njihen këto marrëdhëniet e one night standit që njihen në botë? Pra, të kesh një marrëdhënie ndoshta edhe intime vetëm një herë dhe mund të mos shkojnë në një lidhje apo mund të mos shkojnë në një martesë. Dhe ndonjëherë ky lloj refuzimi mund të merret edhe pak rënd apo vëngër nga partnerja apo vajza në fjalë. Çdo burr me karakteristika të tilla, çfarëdo lloj refuzimi do ta merrte shumë keq, sepse ai ka instiktet të cilat po i ulin, po dhe ai ka një lloj pushteti, duhet ta mbaj këtë gjë. Pra nëse do merrte edhe qoftë edhe një refuzim tjetër ose ndoshta një diskutim që nuk shkonte, por unë po flas në rastin e vajzës. Okej, dakor. Okej, pra po flas që edhe nëse nuk do ishte për raporte intime, refuzimi, edhe nëse do kishte një gjë tjetër, prap një burr i cili është mësuar të ketë këtë lloj autoriteti dhe që e tregon me forcë, ai do ta shfaqte në këtë mënyrë apo në një tjetër. Por kur flasim për marrëdhënie seksuale, burrat aty preken akoma dhe më shumë, pra ai është pika më e dobët që i ul pushtetin, dinjitetin, figurën maskullore, dhe të gjitha këto pastaj e bëjnë atë që të bëj çfarëdo lloj gjëje, çfarëdo lloj veprime. Por mos harrojmë që ai dhe ka armën. A pra ti mendon që refuzimi nëse një djalë ti e refuzon në aspektin intim, atëherë aty i prek egon edhe ai mundet edhe të tërbohet thuaj dhe nuk shem më, edhe të ketë një sjellje. Gjasat janë që po, patjetër, sidomos duke qenë se po tek një vajzë mund të ishte përdorues. Po tek një vajzë. Vajzat mësojnë që të vogla që të jenë të nënshtruara, të thonë gjithmonë po, të jenë miratuese, të jenë ofruese, të jenë ato që të përgjigjen. Po flas në tërësi, nuk po flas sepse sot sigurisht që fuqizimi, emancipimi. Por vajzat duke u edukuar shumë ndryshe nga bota maskullore, janë të prirura pra që të bëjnë qefin, që të mundësojnë pra të shkelin edhe veten, të arrijnë pra që të kenë edhe të tilla marrëdhënie edhe nëse nuk dëshirojnë. Por duhet ta them edhe këtë gjë tjetër, që kemi pasur edhe raste që vajzat dhe gratë kanë përdorur edhe këtë çështjen e abuzimit seksual, kur kanë dashur të përfitojnë çështje materiale ose shantazh, pra e kanë përdorur ndonjëherë, ka pasur edhe raste të tilla, prandaj them që duhet një ekspert shumë i mirë për të parë të vërtetën dhe nuk është e thënë që gjithmonë gjërat shkojnë kështu. Me keqardhje them, sepse janë vetë grua edhe nuk do dohet të kishte raste të tilla, por në një botë të tillë kaq diverse ndodh edhe kjo. Pra bëhet një formë etiketimi që një burr dhe një grua, pra mundet pra të përdoret kjo për të futur në gratë një burr. Dhe pjesa më e madhe e mashtrimeve ose veprave penale që bëjnë gratë është për mashtrime, falsifikime dhe gjëra të tilla manipulimi, të cilat janë shumë herë më të vogla se burrat, shumë herë më të pakta në numër, dhe gratë që përdoren nga banda apo nga grupe kriminale, por gjithsesi më të vogla në numër. E kuptova. Mirë, Marsi, edhe një detaj tjetër përpara se të kaloj tek tema e radhës. Flasim kur thua që përdoret pra si rast. Sa shpesh e gjejmë në këtë përdorjen e ngacmimit dhe abuzimit seksual? Ne jetojmë në një botë seksuale, sensuale, seksuale. Jetojmë në një botë ku çdo gjë shkon pikërisht aty. Tek ajo që cila më shumë është ndaluar, duhet të jetë e fshehtë, duhet të jetë intime dhe private. Dhe sa më shumë të jetë e tillë në mos diskutime, sepse sot mjafton jo të hapësh faqe pornografike, mjafton të hapësh Instagramin dhe sheh vajza të cilat
nga me pakta zhvishet për të treguar rrobat, se çfarë rrobash do të vesh sot, deri tek ato janë të mirëfillta që ofrojnë afera të tilla seksuale përmes Instagramit, që është një rrjet më i kontrolluar. Pra që si jemi në një botë të tillë, çdo gjë gëlon rreth asaj. Mirë, të falenderoj shumë Arsim që të pata në bisedë, faleminderit për këtë analizë që i bëm dhe bashkë një ngjarje, siç është edhe ngacmimi seksual apo përdhunimi 29 vjeçares nga Armando Mirashi, i cili mbetet i dyshuar deri në momentin që do të jepet një vendim. Do të dalem tek tema e radhës, tek studimi për pagat e grave, të cilat kanë pasuruar ndoshta edhe këtë ndryshimin që her pas here ne kemi komentuar mes diferencave të mëdha të pagave, flas mes burrave dhe grave. Çfarë do të na tregojë studimi është se ka një lloj përmirësimi në 2024, ndryshe nga vitet e tjera, dhe kemi dhe një 2023 ku numri i grave sipërmarrëse është rritur. Çfarë ka shkaktuar këtë lajm kaq të mirë? Do ta diskutojmë pas pak me Alma Lahen, si ekspert e çështjeve sociale. Mirë se vjen Alma, por më përpara do doja që të shkoja vetëm pak sekonda publicitet dhe rikthehemi.